me 5 mars. Jam qun 6:15-20 nuk e di, me nxjesit, edhe e kom qit kryt dritore, kur pe shë forca të orpe Mitrovice, 5 autoblinda, 5 tenka, 5 kamiona. U nalin kamionat, ktheshin policia sebe pe kamionë roshin tuk, edhe po më thet gruja mu hajde pije kofën, thash ju, thash se, thash u kry puna e kofës për sët. Jam dol për pijet ati moli, buzat i molit, edhe të ngone, se une po shkjet veç një dy vetë, hypen nga bërt njënit në snajperka, une lash grun me 5 minjat unë lozjen 3, në skeneraj. Jam dol më buzat i asaj kudre, edhe një tink, të furcat i në kotaj, ati e në kotin, ka të pakretaj, për duke taj, te fabrika municionit, edhe jam dol në kur jam shkuën kodër atje, gohët jam takue me tink. E jam këthyje për mbropa, kun veç ja filloj lufta, krish këtu pa tink, me në batsoqe, dikur janë një si besa dhe flok me i dollë. Homs, ava, demi, vishim plumat bashkë në drejtim të unin anena dhe vike krejt kush kështu përpjet. Ato ma përkujtoj dhe trupi për mërcetët për më bjendin tash, së për mduke që pishët gjollë. Kur jam në dollë ishin konja 4-5 ushtorë të qëkës. Bilionë kur i poshu, thashu zateta në serb. Edhe thanë që ka bu për vëlloha zhvalloha lojtja tre, thashu më shplet furca Sërbis, thashu edhe jenë dykun mas pak të me thonë, se shkon pej kudrës të polocit, dhe në tërnavës dykun jenë kon 5.000 trupa për me orë mirë dhe ku këtë shpik të. Dhejt njerës që ndorë për shpia, vjen orë mas neve, i në dalë në dashevës. Kur jenë shku në dashevës, i kom taku 2 shtorë të qykës. Me 2 kalosha në dërë, thashu ku jeni të shku, thashu shkoj minimum dhe ademja shorit. Këtu e veç u kalë ke flokë, shkoj ke timizi, edhe jem shku në qeres.